Përshëndetje të dashur nxënës. Un jam Blerona Dauti. Sapo kam kryer studimet e mia në Fakultetin Pedagogjik në Universitetin e Tetovës. Së bashku sot ne do të realizojmë një njësi të re mësimore në lëndën e matematikës. Njësia mësimore të cilën ne do të realizojmë sot titullohet Syprina e drejtëkëndshit. Qëllimi im kryesor është një herë ju të kuptoni se çfarë do të thonë termi apo nocioni Sypri. Mandej të aftësoni të llogarisni detyra me llogaritjen e Syprinës së drejtëkëndshit duke përdorur posaçërisht formulën e saj përkatëse të cilën do ta mësojmë në vazhdimsi. Fillimisht, dëshiroj që të rikujtoj bashkë me ju figura gjeometrike dy-dimensionale. Edhe pse jam e bindur që ju vetëm më këto i dini, do të bëjmë një përsëritje së bashku. Figura e parë paraqitur në ekran është rrethi. Figura e dytë është drejtëkëndshi. Figura e tretë është rombi. Mandej vazhdojmë me trekëndshin, gjashtëkëndshi, katrori, pesëkëndshi, paralelogrami dhe trapezi. Pra këto janë figura gjeometrike dy-dimensionale. Në ekranet tuaja po paraqiten disa njolla me madhësi të ndryshme, por edhe me ngjyra të ndryshme. Ajo çfarë dëshiroj unë t'ju them është se pjesa e brendshme e ngjyrosur e këtyre figurave apo njollave paraqet Syprinën ose sipërfaqen. Ja tek e shikoni në ekran. Pra kjo pjesë brenda e ngjyrosur është Syprina ose sipërfaqja. Pra Syprina na paraqitet nëpër objekte të ndryshme dhe pjesa e brendshme e kufizuar e tyre na paraqet Syprinën ose sipërfaqen. Sa i përket Syprinës, ne kemi të dhënë një definicion i cili është ose përkufizohet kështu. Syprina është masa me të cilën matet madhësia e sipërfaqes së kufizuar në formën 2D, ndërsa simboli me të cilën ne e shënojmë Syprinën është shkronja S e madhe. Po ashtu Syprinën e drejtëkëndshit ne mund ta llogarisim si prodhim të numrave matës, të gjatësisë dhe të gjerësisë. Pra, Syprina të dashur nxënës edhe një herë është masa me të cilën matet madhësia e sipërfaqes së kufizuar në formën 2D, ndërsa simboli me të cilin e shënoj është shkronja S e madhe. Do vazhdojmë tej duke shfaqur në ekran një drejtëkëndësh dhe tash do të shfaqim dimensionet e tij. Një herë do paraqitet brinja A e cila na paraqet gjatësinë. Mandej paraqitet brinja B e cila na paraqet gjerësinë. Pra gjatësia dhe gjerësia së bashku janë dimensionet e drejtëkëndshit. Siç shihet, brinja më e gjatë e drejtëkëndshit është brinja A dhe ajo quhet gjatësi, ndërsa brinja më e shkurtër është brinja B dhe quhet gjerësi. Gjatësia dhe gjerësia, siç përmendëm edhe më herët, janë dimensionet e drejtëkëndshit. Mirë po ne kemi një formulë të posaçme për ta llogaritur Syprinën e drejtëkëndshit, që është Syprina është e barabart me A herë B, ose S është e barabart me A herë B. Syprina është e barabart me llogaritjen e numrave të gjatësisë ose A dhe llogaritjen e numrave matës të gjerësisë ose B. Së bashku, shumëzojmë A herë B dhe na shfaqet Syprina e drejtëkëndshit. Për matjen e Syprinës, ne shfrytëzojmë katror të barabartë. Në varësisht që çfarë njësia matëse na është dhënë, ashtu dhe vazhdojmë. Në qoftë se na është dhënë katrori me brinjë 1 cm, quhet cm në katror. Në qoftë se na është dhënë katrori me brinjë 1 decimetër, atëherë shënohet decimetër katror. Në varësisht pra edhe në qoftë se kemi të dhënë njësi të tjera matëse, si për shembull metër, shënojmë metër katror e kështu me radhë. Tash paraqitet një drejtëkëndësh i cili po mbulohet me katror të barabartë të vegjël. Mirë po, numërimi i çdo katrori ne na merr një kohë të gjatë. Ne përmendëm edhe një formulë të cilën e kishim dhënë. Fillojmë të numërojmë numrat katroret, do me thënë të gjatësisë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vazhdojmë numërojmë katrorët e gjerësisë 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra drejtëkëndshi përbohet prej 6 rreshtave nga 8 katror. Mirë po që të mos humbim shumë kohë dhe të numërojmë të gjithë katrorët, atëherë ne përdorim ose shfrytëzojmë logaritjen e Syprinës me anë të formulës së dhënë. Shumëzojmë 8 me 6 dhe na jep 48 cm në katror. Pra ky drejtëkëndësh
është i barabartë me 48 cm në katror. Syprina e tij pra 48 cm në katror. Tash do vazhdojmë me disa detyra, atëherë që do të njësojmë së bashku. Detyra e parë është të njësojmë syprinën e drejtëkëndëshit. Këtu në zonës të dashur kemi të dhënë një drejtëkëndësh i cili është i mbuluar edhe nga katror të barabart, mirë po i kemi të dhënë edhe dimensionet e tij, të cilat janë A është e barabart me 4 cm, ndërsa brinja B është e barabart me 3 cm. Atëherë ne shumëzojmë, siç e mësuam më herët, shumëzojmë 4 me 3 dhe llogaritja është 12 cm në katror, ose syprina zgjidhja është 12 cm në katror. Tash ne do të vazhdojmë në vazhdimësi me një detyrë tjetër, e cila thot po ashtu të njësojmë syprinën e drejtëkëndëshave. Këtu në zonës kemi të dhënë dy drejtëkëndësha, të cilët ne tash do të njësojmë syprinën e tyre. Drejtëkëndëshi i parë ka brinjën A 8 cm dhe brinjën B 6 cm, ndërsa drejtëkëndëshi i tjetër brinjën A e ka të barabart me 9 cm dhe brinjën B me 5 cm. Fillojmë ta njësojmë drejtëkëndëshin e parë. Fillimisht shumëzojmë 8 me 6 dhe rezultati e dim se na jep 48 cm në katror. Ndërsa te drejtëkëndëshi tjetër kemi 9 me 5. Atëherë ne shfrytëzojmë formulën A herë B 9 herë 5 dhe rezultati na jep 45 cm në katror. Shpresoj të kem qenë qartë dhe mirë kuptuar për ju. Tash do të vazhdojmë me detyrë tjetër. Kjo detyrë në zonës është pak sa më ndryshe për ju. Të lexojmë një herë, të njësojmë syprinën nëse sipërfaqen e pjesës së ngjyrosur te drejtëkëndshi i dhënë. Vëmendje, këtu kemi të dhënë, do të thonë që të llogarisim vetëm pjesën e ngjyrosur të drejtëkëndshit dhe jo të gjithë drejtëkëndshin. Pra, kemi brinjët 7 decimetra dhe 8 decimetra. Ne do të llogarisim vetëm këtë pjesë të ngjyrosur pa pjesën 1 decimetër katror. Atëherë fillimisht e bëjmë 7 herë 8, 56 decimetra në katror dhe mandej e hekim 1 decimetër në katror, pasi ashtu na zgjon detyra dhe ngelet 55 decimetra në katror. Kjo detyrë është me qëllim e dhënë pak sa më ndryshe për ju që ta keni më të qartë llogaritjen e syprinës. Tash do të vazhdojmë me një detyrë tjetër, e cila thotë: "Tash të njësojmë brinjën e drejtëkëndëshave që nuk janë dhënë, do me thënë brinjët e këtyre drejtëkëndëshave nuk janë dhënë të gjitha, duke shfrytëzuar syprinën e tyre e cila në këtë rast na është dhënë." Pra në zonës të dashur, ja siç paraqitet në ekran, këtu i kemi të dhënë syprinën dhe një brinjë B, ndërsa brinja A mungon. E njëjta është edhe tek drejtëkëndëshat e tjerë, prandaj ne tash do ta sqarojmë se si do e zgjedhim këtë detyrë. Atëherë, këtë detyrë do ta zgjedhim në atë mënyrë që një herë llogarisim se syprina është 36 cm në katror. Pra, duhet 9-ta të jetë shumëzuar me një numër të caktuar që na jep 36. Ose ndryshe, 36-ën e pjestojmë me 9 dhe të të nga jep numrin 4. Pra, në zonës të dashur, brinja A është 4 cm. Tash do të vazhdojmë te drejtëkëndëshi tjetër. Është e njëjtë, por këtu dimensionet janë dhënë ndryshe. Brinja B është 5 cm, ndërsa syprina është 35 cm në katror. 35 pjestimër 5 na jep 7 cm, pra brinja A është 7 cm. Tash do të vazhdojmë te drejtëkëndëshi tjetër. Syprina është 20 cm në katror. Brinja B është 4. Sa herë 4 na jep 20? Pra 5 herë 4 ne e dim se na jep 20 cm në katror. Drejtëkëndëshi i fundit ka syprinën 24 cm në katror, por ne pjestojmë 24-shin me 2 dhe na jep numrin 12. Pra 12 herë 2 na jep 24 cm në katror. Pra nxënës shpresoj ta keni kuptuar. Dhe një herë do përsërisim që ne sot mësuam për syprinën e drejtëkëndshit. Syprinat maten me ndihmën e katrorve, por ne më lehtë mundëshim këtë të caktojmë me anë të formulës së dhënë, e cila ishte syprina ose S simboli është e barabart me A herë B, prodhimi i numrave matës të gjatësisë dhe gjerësisë. Pra, duke shfrytëzuar formulën përkatëse, mund ta njësojmë syprinën e drejtëkëndshit pa rrjetën e katrorve. Ja ku e kemi edhe një herë të dhënë gjatësinë dhe gjerësinë. Gjatësia është, dhe me thëmë, brinja A më e madhe dhe gjerësia brinja B e cila është më e vogël.
të dyja bashkë ishin dimensionet e drejtëkëndshme. Detyra, tash kam caktuar disa detyra për ju, dy detyra të cilat do t'i shënoni në fletoren tuaj të punës. Detyra thot, ngjyros me ngjyrë të kuqe drejtëkëndshin i cili ka syprinën më të vogël. Atëherë drejtëkëndshi i parë ka dimensionet A 3 cm dhe B 5 cm. Drejtëkëndshi tjetër ka 2 dhe 7, ndërsa drejtëkëndshi tjetër ka brinjën A 5 cm dhe brinja B 2 cm. Pra nxënës të dashur, ajo çfarë duhet të bëni ju është të llogarisni syprinën e të tre këtyre drejtëkëndshave dhe ta shihni se cili drejtëkëndsh nga këto e ka syprinën më të vogël. Atë duhet ta ngjyrosni me ngjyrë të kuqe. Besoj se është e qartë. Ndërsa detyra tjetër thot, ngjyros drejtëkëndshin i cili ka syprinën më të madhe se 19 cm në katror. Të drejtëkëndshi i parë dimensione nuk kemi, mirë po ne kemi rrjetën e katrorëve, siç tham, katroret e barabartë, ne mund t'i shfrytëzojmë që ta llogarisim syprinën e drejtëkëndshit. Ndërsa te drejtëkëndshi tjetër kemi të dhënë 6 dhe 3 dimensionet. A 6 cm dhe B 3 cm. Pra nxënës të dashur, ju duhet të llogarisni po ashtu syprinën e të dy këtyre drejtëkëndshave dhe ta shihni se cili ka syprinë më të madhe prej 19 cm katror dhe këtë mund ta ngjyrosni me ngjyrë çfarë të dëshironi ju. Pra edhe një herë shpresoj të kem qenë e qartë dhe mirë kuptuar nga ana juaj, ne së bashku do të shihemi në detyrat ose në mësimet e radhës. Ju faleminderit shumë për vëmendjen.